Bismillah, alhamdulillah, wassalatu, wassalamu ala Resulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa menu ala. Filoj me imen Allahut të më shurës të më shriplotit, pa që dhe begatia Allahut të më nushëm, qofshëm për profetën Muhammed, familjen e ti, bashkosit e ti dhe gjithat atë cilët e pasuan, dhe do të pasojnë dhe rindit në, në gjykimit. Allahu i madhruar nga ka begatuar, sepse nga ka mundsuar që ne të adhurojmë atë, dhe para se të adhurojmë nga ka mundsuar që të njofim dhe të kuptojmë atë, madhështin e ti, cilësit dhe atributet e ti. Sa kaq është jashtëzakonisht e rëndësishme që para se të adhurojmë, të dimë shumë mirë se ka adhurojmë dhe sa më shumë të ngrihemi në gratat e njohjes sa aty që ne adhurojmë, që është Allahu i mëndshëm, aq më mirë do ta do të realizojmë edhe adhurimin, aq më mirë do ta ndjejmë atë, aq më mirë do ta përjetojmë dhe aq më shumë do të reflektojë në jetën tonë të përditshme, sepse adhurimet Allahu i madhruar nuk e ka obliguar se ka nevojë, por sepse ne kemi nevojë shumë për të vazhduar rrugën tonë me sukses drejt kënaqësisë së ti dhe drejt objektivave që i kemi vënë vetes për këtë dynjë, për këtë botë dhe për botën tjetër. Sa kaq është shumë e rëndësishme, duke pas parasysh edhe sezonin ku jemi, duke pas parasysh edhe këtë muaj të begat, duke pas parasysh adhuroimin e madhërisëm të agjërimit, duhet patjetër ti përgjigjemi pyetjes se për kë agjërojmë. Natyrisht mund të duket pyetje e çuditshme. Si mund të shtrohet kjo pyetje ndërkohë që ne para se të agjërojmë, para se të falemi, kemi thënë la ilaha illallah muhammed rasulullah. Kemi thënë se nuk ka zot tjetër veç Allahut, Zot i cili është i vetmi që meriton të adhurohet, dhe se Muhamedi është robi dërguar i Tij. Domethënë ne e kemi njoft, pastaj e kemi adhuruar. Por lind pyetja, a kemi mbaruar me përgjigjen e kësaj pyetje se kë adhurojmë? Domosdoshmërisht, Kurse si nuk kemi guximin se të themi se ne e kemi njohur përfundimisht Zotin ton. Po, e njohim se ai është ekzistent, e njohim se ai ka përfshirë gjithçka me madhështinë e tij dhe cilësitë dhe atributet e tij, por vazhdimisht kemi nevojë të kujtojmë se sa afër ne është Zoti. Allahu më ndihmosh jo më më kot, vazhdimisht që ke sura e parë deri tek fundit na udhzon që ne ta kujtojmë Zotin e gjithësisë. Ta kujtojmë kur jemi shtrirë, ta kujtojmë kur jemi ulur, ta kujtojmë kur jemi në këmbë, ta kujtojmë kur jemi duke hec, kur hyjmë dhe kur dalim nga shtëpitë tona dhe nga punët tona, kur hyjmë dhe kur dalim nga auditoret tona, kur angazhohemi me diçka, kur konsumojmë diçka, kur angazhohemi me vepra të mëdha apo të vogla. Vazhdimisht duhet ta kujtojmë Allahun në mundësi. Pse? Për arsye se madhështia e Tij është e pafundme. Dija që ka të me të është e pafundme krijimi i ti tij është i pafundëm dhe krijesat e tij janë të panumërta. Allahu më ndihmon dhe thotë në Kur'an: "Wa law annama fil ardi min shajaratin aqlamu wal bahru yamudduhu ja min ba'dihi sab'atu abhur ma Nëse gjithçka për bimëve në faqe të dheut do të kishte qenë pen, dhe gjithçka prej ujinave do të kishte qenë boj, dhe të ishin bërë bashkë për ta të shkruar fjalën e Allahut më nuk do të kishte përfunduar fjala e Allahut më Ndërkohë që Allahu mëndoj që gjithashtu thot lidhje me krijimin e tij, "Walillahi ma fis samawati wama fil ard." Ta Allahu janë an çka në qiell dhe çka në tokë. Ndërkohë që ne nuk kemi zbuluar përveçse një përqindje të vogël të qiellit të dunjas. Po i gjithë qielli i dunjas, miliona dhe miliarda galaktika. Po qielli i dytë po i dunjas, po ai pesti apo i shtati, po kursi u e Allahut mënduajshëm. Po madhështia e Zotit gjithësisë, sa kaq një asnjëherë ne asnjëherë nuk mund të themi se kemi përfunduar dhe kemi kurorzuar aspektin e meditimit. Ne vazhdimisht jemi të thirrur për të medituar, sepse sa më shumë të meditojmë, aq më shumë zbulojmë prej madhështisë së Allahut mëndshëm, prej cilësive dhe atributeve të Tij. Thot profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut mëndshëm qof mbi të. Nëse toka do të hidhesh në qiellin e dunjas apo toka e krahasuar me qiellin e dunjas është si puna e një unaze e hedhur në shkëptir. Pra, a mund të krahasohet unaza me shkretirën, po ashtu dhe qëllë i dynjas i hedhur apo krasuar me qëllën e dytë, do të ishta si puna i një unazë e hedhur shkretirë, këshu qëllë i dytë me tretin, këshu shta qëllë toka me kursiu në allotë më nushëm, këshu kursiu allotë më nushëm me arshin e ti, po madhështia e zotet e cila nuk ka kufi, sa kajqë ne vazhdimisht kemi nevoj, tjari kujtojmë vetës se kush është allotë më nushëm të rikutën vetës, se Zotë i gjësis, hua akrabu i lejhë min hablë lëvarit, wa hua hua akrabu i lejhë min hablë lëvarit, është ma afer robit të ti, se sa damarit të qafës, inë Allah i hulu bejnë el marë e wa kalbi, Allah u manushëm dërhin mes robit dhe zemrës të ti, do me thënë Allah u manushëm është ma afer nesh, se sa vetëja jonë, madhe Allah u manushëm i kupton dhe i percepton, dhe i koncepton ndjenjat tona dhe emocionet tona, konfuzionet tona dhe pështjellimet tona shumë më mirë se sa ne vetë, sepse ai e ka krijuar zemrën tonë, shpirtin tonë, ndjenjat tona dhe emocionet tona. Ka krijuar trupin tonë, sjelljen tonë dhe qenjen tonë. Sa ka Allahu më ndihmosh më është më i dishëm për ne se sa vetë ne. Profeti Muhammed Ali Sadu selam thot: "Inna Allah yasma'u dabiban namlat an-namlat as-sawda 'ala as-sakhrati as-salma fi al-laylati adh-dhalma." Allahu më ndihmosh e trokitin e milingonës së zezë, e cila hecën në një shkëm të zi të lëmuar në një natë të zezë. Zdo kokë rëre, apo zdo grimës pluhri që ngrihet nga toka e dinë Allah u manushëm se cila është ajo grim, ajo grims, sa do të lartësohet dhe ku do të bi, dhe në çfarë forme do të bi. Çdo pik avulli që ngrihet nga toka, e dinë Allah u manushëm numrin e saj, sasinë e saj, masën e saj dhe deri në çfarë niveli do të shkojë dhe kur do të zbresë, si do të zbresë dhe tek cila bim i fjalë do të japi kontributin e vet apo tek cila tek tek cili objekt me fjalë, tek të cilin cilin objekt ka për ta prek dhe ka për ta goditur dhe ka për të bërë apo mazallah zotë na ruajt ka për ta shkatruar. Pra Allah u manushëm me dijen e ti, fuqin e ti, kapacitetet e ti, urtsit e ti, menqurin dhe bujarin e ti, fuqin dhe krimin e ti, ka përfëshirë gjithë Sa kaq, edhe ne kemi shumë të nërojshme, ta kuptojmë zotin ton, ta njofim zotin ton, të njofim madhështin e ti, dhe nëse ne, nëse ne do të ndërgjësohemi më smirin lidhe me këtë qështje, ndryshë do të përjetojmë ne agjerimin tonë ndryshe do ta përjetojmë ne iftarin ton, ndryshe do ta përjetojmë ne taravin ton, ndryshe do të përjetojmë pes kohët e namazit, ndryshe do ta përjetojmë leximin e Kuranit dhe dhikrin dhe kujtimin e Allahut mëndshëm. Ndryshe do ta përjetojmë syfyrin, ndryshe do ta shijojmë at pikën e ujit kur ta marrim në dorë dhe të shuajmë me të, e etjen tonë, ndryshe do të shiojmë dhe të të përjetojmë edhe duan e, ift e, e iftarit, duan e sa agjërimit, ndryshe do të përjetojmë i badetet tona, ndryshe do të përjetojmë emocionet tona. Pse? Sepse në, ne po agjërojmë për hatër të allot më nushëm. Do të kuptojmë më smiri, se nuk po thjesht nuk po privojmë vetën tonë nga të pirit dhe të ngronit, por po lartësojmë në përmit këti adhurimi i cili realizohet vetëm për Zotin e gjithësisë në gradat më të larta të kënaqësisë së tij dhe të afërsisë me të. Dietarët më dhënë thonë se agjërimi është tre kategori. Agjërimi i të ngrënit dhe të pirit, që shndrohet në etje dhe uri. Agjërimi i shqisave, do të thonë privimi i syrit, i veshit dhe i gjymtyrëve, nga gjërat që i kanë ndaluar Allahu më ndushëm. Dhe agjërimi i nivelit të tretë është agjërimi i zemrës, agjërimi i ndjenjave dhe emocioneve, që do të thotë gjatë këtij muaji të bekuar, thuaj se ti privosh ndjenjat tuaja nga çdo kusht tjetër dhe çdo kënd tjetër përveç se Allah më mundosh. Sa kaq do të thotë që zemra jonë dhe shpirti jonë të i lidhur vazhdimisht me Zotin e Gjithësisë, që gjithkohë që ne jemi agjërushëm e ndiejm se na agjërojmë për Zotin. E ndiejm Zotin tan pran mëshirën dhe bujarinë e tij pran. E ndiejm nevojtarin akoma dhe më tepër. E ndiem nevojën e fukarait akoma dhe më shumë. Pse? Sepse ne po agjërojmë për atë Zot i cili është më afër nesh se sa damari i qafës dhe është më afër nesh se sa vetvetja jon. I lutemi Allah të mëndoshëm të na ndërgjësoj sa më tepër për Zotin me cilin ne kemi të bëjmë, për atë Zot të cilin ne kemi besu dhe adurojmë, dhe për atë Allah drejt së ne vazhdimisht ecim, rendim dhe vrapojmë dhe sa të nëmbyllën së të tona dhe të mështilin me qefina dhe të shkojmë Allah me lehet Zotit faqe bardh për para Allah të manushëm si shto Zotit i gjithësis va abot, robbe ke hatta je e teke ljekin dhe adurohë Zotin tënd dhe të të vi vdekja dhe sa më shumë të njofim Zotin ton a që më shumë të të kemi motiv për të hecur dhe për të vrapuar drejti si shto ibn, ibn të ibnukaj ibnutejmia Zotit i më shiroft Dashuria për Allahun e mëndyshëm më varet nga njohja për të. Sa më e madhe të jetë njohja për Zotin, aq më e madhe do të jetë dashuria për të. Sa më e madhe të dashuria për të, aq më e madhe do të jetë përpjekja për, për t'u bindur atij dhe sa më shumë t'i bindemi dhe të adhurojmë atë, aq më shumë do ta ndjejmë kënaqësinë e këtij adhurimi dhe në këtë nivel as do të shqitet me më adhurimin e Allahut mëndushëm sepse adhurimi i Zotit do të bëhet gjaku jon edhe shpirti jon edhe do të rrjedhin në trupin ton ashtu siç rrjedh gjaku në venat tona dhe do të jetë për trupin ton dhe qenien ton ashtu si që shpirti për eksistencën tonë materiale. Zotë i me të mira, Zotë i pranof të adurime tona. Esselamu alaikum, wa rahmetullahi ta'ala, wa barakatuh.